Por sot, do gatuajmë gjellë me mish qengji dhe me qep të njoma. Kemi marrë një kofë qengji, të cilën do e presim thela-thela. Do e lajmë dhe të fillojmë do të skuqim me një kokë qep të thatë. Na duen qep të njoma, domate, kopër, piper i zi, krip, speci kuq, vaj, edhe majdanos. E kemi prer mishin, e la tela, e kemi pastruar. Tani presim edhe qepën e thatë. E krim gjithmonë në kubik të vegjël. Këta e duam vetëm për skuqjen e mishit. Si pastaj, në 50% të zjerjes, neve do jetim qepët e njoma. Kemi përfunduar se grilli qepën e thatë, tani shkojmë vazhdojmë i gatuajmë në sopë. Ligi të nxere, edhim vajin e gjellës për skuqin e mishit. Edhim thilat e mishit. Ja kemi skuqet e lehtë, sa të na krijoj kore nga një rani. I kemi nga nga tjetë. I gjenë në tapë skuqen. Dhe e edhim qepën e thatë. Nga zënë tani ka zhikën të dhia dhe i sa qepa të zhërë. Ndërkohë vazhdojmë me grillin e perimeve të tjera. I kemi pastruar tomatet, i kemi gjelupurën, kemi i qërë dhe zemrat, fillojmë tani i grim në kubik të vegjët. Kështu vazhdojmë dhe me dy domatet e tjera. Qepa është zbërthur, tani i jedhim dhe domatet.
i lev derisa domatet të treten, pastaj i edhim pak ujë që të kaloj një fazë zierje me qepën e thatë. Tani domatja është tretu, e edhim tani një gotë me ujë për të zierë 50% të mishit. Rëndosim kapakun dhe lejmë mishin të vazhdoj të zjeri. Ndërkohë që mishi zjen, vazhdojmë grim qepat. Në fillim eqim bishtat. Kokati lem i gri më mbarë. Dhe kështu vazhdojmë me të gjitha bishtat e qepëve. I kemi gri bishtat e gjetheve jeshile, tani vazhdojmë gri kokat e qepëve të njoma të bardha. Po i bëjmë pak më të mëdhaja se qepet që zimë që grimë që ponishtë. Kështu vazhdojmë e të gjitha qepët në radhë. Si mishi ka zirë 50%, edhim qepët e bardha. I ka ordisim. I lem rreth një 10 minuta që të uren dhe pastaj edhim gjethet jeshile. I kemi larë, kemi pastruar dhe kemi përzirë majdanozin edhe kopron. Fillojmë tani dhe i grimë së bashku. Krim dhe njerë nga krau i kunder. Dhe tani kemi gati për të edhur gjellës. Edhim edhe qepët e njoma. Gjethet e qepët e njoma. Vazhdojmë i përzim, i lenë sa të ulen qepët, pastaj i edhim pak ujë edhe erëzat. Tani që qepët janë ullën, i edhim një gotë me ujë,
Vem dhe kapakun dhe i lem të zin në zjarë të nga dalt. Edhim kripën. Edhim pak spes të fush gjiks. Edhe pak pipër të zi. Përzim nga dalë nga dalë me majën e lëkës. Edhe me dhe badanozi dhe kokën. Lënë të zinë edhe 5 minuta, sa të marim gjela krypën dhe pastaj e fikim. Gjela ka përfunduar, e fikim dhe e servirim në tavolinë. Mi serviru në pjatë mishin e qenjit me qep të njoma. Kjo ishte dhe receta jonë për sot, ju bëftë mirë.